Pa humbur kohë, le të mirëpresim në studio zonjën Aida Baro, kryedaktore e shtëpisë botuese Pegi. Mirëmëngjes Aida. Mirëmëngjes Flavio, kënaqësi. Kënaqësia është e gjitha jona dhe sigurisht kontributi ynë për të promovuar leximin dhe librat. Tani jemi te ajo faza që është e përsosur për të lexuar, edhe pse hyjet e Instagramit zakonisht lexojnë në plazh aty me 75 gradë, djersën vu. Zakonisht vjeshta dhe dimri janë stinat ideale për të lexuar, apo jo? Në fakt, sidomos po të kemi parasysh që do kemi një dimër pa energji elektrike. Shpresojmë që të kemi mundësin që të ndezim një shirin dhe kështu do themi në mesjet edhe do jetë akoma më romantike. Po, sigurisht. Me qënë se rrjetet sociale nuk do funksionojnë, ndoshta njerëzit do t'i rikthehen librit, dhe kështu që është një mënyrë mirë për ta kaluar kohën duke lexuar. Në dritën e shiririt bëjmë edhe romantike dhe nxjerrim atë pjesën tonë romantike në pa. E vërtet, ndoshta fillojmë dhe mësojmë të lexojmë çift. A mund të tentojmë një fushat me që jemi në këto momente, Aida, të stimulojmë të lexuarin në çift? Ai që ka zërin më të mirë lexon edhe për partnerin me zë. Mos harxojmë dyshirin. Ajo është fantastike. Mos harxojmë dyshirin. Është në një farë mënyre ideale, duke qenë se dikush të lexon një libër, dikush të kushton, është lexuarit e librit së bashku është një kushtim vëmendje ndaj tjetrit. Edhe ashtu siç bëjnë edhe me fëmijët, edhe me partnerin, mund të gjenden materiale, libra, qofte dhe romantik apo erotik, që mund të në një farë mënyrë. Sa të fjalën erotik, telefoni fluturoi? Po janë gjëra që ndodhin këtu në trasëtim të drejtë për drejtë. Njerëzit vazhdojnë domethënë të komunikojnë. Por është një nga mënyrat më të mira për të komunikuar edhe për të gjetur gjuhën e përbashkët me partnerin. Kështu që pse jo edhe të mos lexojmë të bashku. Po, ndërkohë ka pasur edhe një qasje naive, le të themi, disa mbrojtës të rrjeteve sociale thonë që edhe nëpër ekranin e kompjuterit, të celularit mund të lexosh. Ka një vështirësi fizike, ka një ndryshim logjik, Aida, si mendon ti? Me thënë të drejtën, unë personalisht e kam shumë vështirë të lexoj në ekranin e telefonit apo të kompjuterit, megjithëse punën, pjesën më të madhe të punës, duke qenë me redaktimet, ne e zhvillojmë në kompjuter. Por kur lexoj për kënaqësinë time, dua librin, dua ta prek atë, ta ndjej dhe ta shletoj librin. Ndërkohë që ka shumë njerëz të tjerë, sidomos të rinj, që lidhen me iPad apo me e-book që mund ta shfrytëzojnë këtë dhe nuk ka asgjë të keqe. Qëllimi në fund të fundit, qëllimi final është leximi. E kuptoj. Megjithatë edhe Kindle-i që ishte më i famshëm nga këto rrjetet sociale, pajisjet për të lexuar, siguri lau duart me brezin e ri. Nuk ka rëndësi, do me thënë mënyra edhe audio qofë se është shumë gjë e bukur, pra mënyrat dhe metodat për të lexuar mund të jenë më të shumta, rëndësi ka që njerëzit të lexojnë edhe të rikthehen leximit me kënaqësinë, që të rizbulojnë kënaqësinë e leximit, sepse kjo është e gjithë çështja. Ju ka humbur shija e të qëndruarit me vetveten, shija e të qëndruarit me një libër në dorë dhe pa praninë e dikujt tjetër, sepse kam përshtypjen që pjesa më e madhe e njerëzve kanë frikë të rrinë me mendimet e tyre. Dhe duke mos u përballur dot me veten, përpiqen domethënë ta kalojnë kohën në mënyrat nga më të çuditshmet, në kafe me orë të tëra, duke bërë tash e theme apo duke mos bërë asgjë prej gjëje, thjesht sepse përballja me veten e tyre dhe analiza që mund t'ju bëjmë vetes është e frikshme. Dhe në një farë mënyre, libri mund të të ndihmoj për këtë, sepse të çon në një botë tjetër, të çon në personazhe të tjera, por ndërkohë ti përballesh edhe me frikrat e tua më të mëdha. E kuptoj. Ndërkohë për ta mbyllur, Aida, besoj Pegi sjell titujt të rinj më në mënyrë histerike dhe intensive, cilët janë ato që na sugjeron ditën e sotme? Në fakt, ne po përgatitemi për panajirën e librit, që do të jetë me datë 17 deri në 21 nëntor. Shpresojmë që si vjet të jetë një panajirë, do jetë, kuptohet që nuk do jetë ai i zakonshëm, me shumë djegës, me shumë dashamirës të librit. Edhe ne do jemi pak të sikletosur, sepse maskat, na kërkohet që të bëjmë vaksinat,
nga shoqata e botuesve, por ende nuk e kemi vendosur nëse duhet i bëjmë apo jo, dhe ku fillon një tjetër dileme e madhe, por rëndësi ka që panajiri do të bëhet, që pjesëmarrja jon si pegi, do më thënë, do tjetë si e përvitshme, do të sjellim tituj të rinj, do të kemi tituj të rinj nga Kazuo Ishiguro, që është fituesi i Çmimit Nobel për 2017-ën, do të kemi Margaret Atwood me dy libra të rinj, që është një nga ato autoret që kanë pasur sukses, por i kanë dhënë zë letërsisë moderne dhe postmoderne. Atëherë bëmi gati të gjithë për panajinë e librit 17 nëntor deri në 20 nëntor. Deri në 21 nëntor, stendën tënde sigurisht do e vizitojmë me kënaqësi. Të falenderoj, do të përshëndes. Faleminderit juve, kënaqësi.